Nu e la epapă. Ok. Ai puțin coară. Să vei. Lasă. Dar e ce vrea să se soate. Păi, atât de ne-am zis cum va cât își câte. Haide! Deci, mă, să-i fiu ca așa să bagă pe mine. Da, da, e uștroș, bă, o rog și tu avem în bășată. Deci, îl trași iaște. Ieți când e. Nu, nu, să ceit, bă, e, e, se cai mi. Da. Dar mă unii aceitați când e, să te apoi mă avaie renova. Am unul, ce lua, letare ne, dresine letare te-a. Ce lua, ai mă ca doamnă, ce lua, ce-și crea-n tamba, ce lua. Ara șipnei, zi-mi două, nu cheam pe șipnei e una. Șcă-n șipnei e. Șcă-n șipnei e, adie. Ce da? Hai, să ha? Nothing, nothing!
Bravo, Diatai! Forci! Poleca, poleca, ai vizit! Frate! Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Thank you.
Cukin lipe. Ne zemar žol karton. Ah, papi! Ah! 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 Ah
Падат на 20-35, ајде! Ајде! Чекай на втора топка! Ајде! Ајде, ајде, у движење! Браво! Бајча! Давай!
Ora não sei fazer. Jovan, ajde. Može, otvori blaže široko. Otvori široko. Ej! Dobro, blaže, ajde. Пази на център шут, пази от втора сатива. Раде на скок на втора. Zaprsi Jovan! Zap!
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Haide, ne zburui nou. Uște! Bravo, Eța, bravo! Bravo, bravo, Bojan, bravo, Tale! Zastań! Okay, ma. Ile, imaš leva na trešnju skop, kaj na dvorešnju 200 ljudi. Begaj tamo. Šta je Bajder med istoj? Bravo se, bravo se! Vajče čekin odbijena, Bojan čekin odbijena. Bravo, Radče. Ispod njih, ispod njih. Divna, divna, Rade, begaj! Igra! Odime zajedno, odime zajedno! Odime zajedno! Tako, Borče! Bravo, Borče! Tomaj, Tomaj! Kupilja! Zastani, Nanja, zastani! Ne teče dobro akcije, ne je dobro! Čumu Grpace! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ja.
Kallëzhe, burimi ti shofe, ku e kum ka burimin të festau, burimin të zve. Taj! Ma u shumë dzefë, ej, dinka në kapë. Dej sot me ishtu, do të ti këmë të mbozhë të majhë kapë. Kam ti ku më mbozhë. A beq, e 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 Hajde, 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 pred topka, borce! Erinjo, Erinjo! Dobro, podaj raka, Erinjo! Još slabo je taj sam. Pao, palje! Pera! Ne paraj, nemaš rješenje, ne paraj! Šuštaj! Pa kao kava dati, čak se treni. Vlaže, ne paraj tamo! Počki li gizpana, čista, izdivaj! Zdivaj, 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 zdivaj
O cărcăle, și-o pișu, babă. Haide, Cuki, haide, înjaluni, ei! Haide! Merti! Merti! Opa! Se pară! Dobro, Cuki, ostri! Dobro! Bravo!
Haide! Калин, не ты слушал, Вайзе? Da, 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 da,
Oli, bebe, jos bine, amora? Biba, oi, biba! Hei, pare de biba! Vai,
Fac, hai, fac, hai, stai. Kit kolekcijë në Shkëndijë. Kit dresa. Ti kanë dhënë? Kit gjimi kanë dhënë. Lipsë më. E baj Olsi Teç, Agim Ibrahimi, Nikitovici, kit be kit kit. Shkuam me vajzën. Shënë katër dresa të mëdha. Mama më në mapë e brumë dita, në mapë shana, në mapë e gjithë të këtë të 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 Nebi Ibrahim, Nebi Mustafa. Fashta im. Ordja dhe shta. Nuk e bardha më. Shamë se po përmendim. E kujt është? Heba. Po si te çes, po? Do të gjë. Oh, si ozo, sa. Nuk të nuk. Në numrin e fat më. Rubin Heba. Shamë ishte armanjë. Ne në tort në subjet më vjen. Me në nëshkri. Subia të trapere 104. Pi subizin e pi te fikit. Te fikit sa gëmë. Te fikit të tapere 108 maj. Kumë daj se voskës të ma bere, nuk u deva e vërte.
A eu ăsta nu am boss, am bărmanat, mă, fă. Shkruajte këtu edhe në interesat. Ota Milanit, ku vano. Edhe në javë, ja vjen. Ti tim tër. Tim tër. Shkruaj. Ne saluam me takon trener ka çlla harova. Çka ndej? Oh, kurrai shiona. Në kurisha në kresi, vëjë që a kitë trenerë, kresa, kitë. I mbushat e tove me trenerë, me qatë treningit me... Oh, oh. Joma i kishim një atjere. Vashe! Bego të majtë! Porqaj! Pjene mes të tuka! Shef një gol atë tim ve ligës 4. Në shoj play. Ligës 4. Çfarë më këtu? E sa jash? Omer i dini një këto. Oh, para këtë gol. Omer, Omer. Jetë në shajpe? Jetë shajpe. Kastriotin me jes. Ata ish. Inë më mrenda. Inë më mrenda. Inë më mrenda. Inë më mrenda. Në që qështin dhe... Vosh në shukë në bërë. Në një kanë grëmë. Në la la të va të farë. Të lopë. Të jë kësorë. Të dhe të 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 Më shumë e këtë gjithë fajtë. Pigamjani, e sotë nda apë shtë. Pigamjani. Sotë nda apë shtë në dalë. Të di hapa pa. Vodare me ndolja. Në deshëm të gullë që... Katër një. Në deshë atë të gullë. Ai sa ti shumë të qirë. Pra e bëqo të shumë. Shtë në qëpëshisht një në të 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 Ja, për më të më nëhejpin. Më të për vend parë, Lushi, në? Me pik ishte ishte. Që? Për kampia. Hale, borë, borë, borë! Gup, shë! Jo, me që shërë të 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 Deixa eu ver se tem um trem. Dez ou vinte e seis. Tchau, caminhão. Deixa eu ver se tem um trem. A nuk e bin 3? 3, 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 Liga 3, Liga 3.
Kërkale, u treta liga, kolku vlagat, o qëtërta? Sa? Te fi komeri ta nëse s'mlidhen këtë unë tjetër. Sa po shohin stadion do kisha. Nikë fare po. Nikë do kën. Au. Stran na bra. Kisha parë. Ah, taj sa ki e taj. Kit në për disko rajsh, a gjithë, kam poa njerëzit, në kalzan. Kënë qytë foto. Gjashja, i jemi jo. Në kit jashtë akufinit. O e vërte, e tuj se na. E shu është? Rushve. Në hongre. Në hongre foa. Një vjetë se në loshë, një vjetë pasunë. A du shë foto të ti shofi, gjithë kam po foto. Ales? Po.
Zdis kom Prishtina je, të lut, a e vërtet? E shosh? I kam ca, që të zonë, që të gjush? Që shto do që? A që? A di? O, vaj, ja, që të liat. Dërë një është i të presë. Një është i të forë, du të kjo. Që të rade? Po, no? Da, ka të kjo. Kjo, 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 Shume pre. Da, ka minuta. Oj, sa kolu da ve. Shomer fino. Po ja kam shomer. Ti çora. Sa shkon ne to ta shabo. Me ti. Alo, kto se shimesh klon ti ka. Ti, jo, gjej ti. Fala, chai. Chai. Slimate. Slimate te vei. Gasco, ca creap te vei. Mad metri mai. Oh, far fort. Haide! Gol. O faita. Show. Bon evento. Tipo non faci le sette però. Vine penale, vedi nel penale. O ci calai, ci calai. Ia porta. Perché trebuiono per voi. Bro, noto per iasto. Noto per iasto. Oh, molto fino. Ma sei scratto. Se io non lo vedo. Ai da, că nu mi-e stoile! Ce să-i faci? Ce să-i faci? Opa, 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 ale! Ce să-i faci? Ce să-i faci? Ce Vai na, vai na.
Moves, but I'm also. No, you're focused on the game, right? Show me pressure. Something big. Ma tiri mai forte! Ma io ho detto che mi stanno dalle strade! C'era un bici! Vai dribbling! Più preso, Michi! Pirlo, forse Pirlo! Opa! Ja meni opet. Bravo, Cukine! Ama kako ovo
Trkale, još koliko minuta? Ajde, vamo. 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 Ajde, vamo.
Hajde, hajde.